Nga njësia numër 10 ku përfundoi rekonstruksioni rrugës Mujë-Ulqinaku, Lulzim Basha u shpreh se ndryshimi infrastrukturor i Tiranës është fryti bashkëpunimit me qytetarët. Ndërsa premtoi se me miratimin e planit rregullues të kryeqytetit, kjo zonë do të përfitojë akoma më shumë investime, të cilat do të sjellin përmirësimin e jetës së qytetarëve. Kthimi i vëmendjes me fonde dhe projekte të kjo zonë është fillimi i përmbushjes së një premtimi tjetër më të madh, që ka të bëjë me realizimin e planit urban për të gjithë të zonë, me anë të cilit banorët e kësaj zone do të kenë mundësi të vjelin frytet e zhvillimit transparent dhe të drejtë pronës tyre dhe kështu të hedhim dhe një hap tjetër drejt një pjesë tjetër të infrastrukturës, që është zgjerimi i shesheve, i këndeve të lojrave dhe infrastrukturës sociale. Basha në njësi numër 3 ku ishte i pranishëm në fillimin e punimeve për rekonstruksionin e kopshit numër 29, premtoi se vetëm në 2 vite të ardhme do të ndërtohen 10 çerdhe të reja. Kam kënaqësinë që ndodhem në këtë inaugurim sepse është i pari i këtij lloji, një ndërtimi nga fillimi i një kopshti, ndërkohë që Bashkia e Tiranës planifikon që vetëm me fondet e veta gjatë 2 viteve të ardhme të ndërtojë edhe 10 kopshte të tjera të rinj anë mban qytetit dhe të dyfishojë bashkë me fondet e qeverisë shqiptare numrin total të kopshteve që do të shërbejnë voglyshët e qytetit. Kryetari i bashkisë premtoi se investimet do të vazhdojnë ku prioritet do të jetë infrastruktura për të cilën qyteti ka më shumë nevojë.